po bëhen gati për garën me makina. Ngasësit po bëjnë kontrolet e fundit. Gaz, adrenalin, makina të lloj-llojshme. Në garë është edhe një Audi TT. Atë ngjet Ekrem Mishi, i cili ka marrë pjesë disa herë në gara dhe tani thotë se pret fitore. Marrë pjesë që më shumë vite, po është gara e parë për si vjet në Shkup edhe e fundit për këtë sezon. Gara është mirë organizuar, siguria në nivel të lartë, organizatori shumë i mirë. Ne... A presim fitore? Po, si gjithmonë, presim fitore. Cëllë gjithot sunë, sa afto trekite... Të rjetës gjatë me autogara, në familje kemi shumë garuës, është e pamundur të mos bëhesh garuës kur rritesh në një rreth të atill, është natësi e madhe. Këtë ndjenjë mund ta kuptojnë vetëm ata që ulën në karrigen e makinave për gara. Dobro, prashanje në vëtoa, në kojë zire kema benzina... Pyetje mirë, ka disa thënje, kur benzina të hyjë në gjak nuk del më asnjëherë, adrenalina është interesante. Për të parë garën ka ardhur edhe kampioni Igje Stefanovski. Gëzohem që ka ngjarje të këtilla, edhe pse sot jam si publik si shikues. Më gëzon fakti që ka shumë automobilistë të rinj që ja kthejnë shkëlqimin autosportit. Ndoshta do të bëjnë ndonjë raund pastaj, të shoh si do të jetë. Sepse kam qejf shumë të vozis, nuk mund të përmbajem në gështu situate kur jam si shikues. Në këtë garë morën pjesë 5-10 ngasës, përveç se nga vendi, morën pjesë edhe ngasës nga rajoni. Më i zëshmi në këtë garë ishte Risto Vukov me makinën e tij Jugo. Ndryshe gara organizuar nga AKK Primo në bashkëpunim me qytetin e Shkupit, Agjencin për Rini dhe Sport dhe Federatën Automobilistike të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Gara u mbajt për ndërtë Aleksandar Koçevskit, i cili para disa muajve humbi jetën në timon.